Gjuha verbale është një nga mjetet më të fuqishme që zotëron qenia njerëzore, megjithatë disa njerëz vuajnë nga çrregullimet e të folurit. Në fakt ekzistojnë disa lloje çrregullimesh: çrregullimi gjuhësor, çrregullimi tingullit të folurit, çrregullimi rrjedhshmërisë së fillimit të fëmijërisë të tjerë. Ne do të flasim më hollësisht për këto problematika, ndaj për këtë kemi të ftuar në studio zotin Spiro Saqellari, logopedist. Spiro, falenderoj që je këtë mëngjes në Klan News me ne. Është kënaqësi për mua të jem me ju. Do duhet të theksuar edhe fakti për gjithë shikuesit, pasi Spiro është një nga logopedistët e parë në vendin tonë dhe ka luajtur një rol thelpsor në edukimin e specialistëve të rinj, por edhe trajtimin dhe diagnostikimin e shumë problematikave tek fëmijët dhe jo vetëm. Por ne do të vim më një herë në bisedë, Spiro, një më larg se disa vite më parë kur nuk ishte ende fushata sensibilizimi dhe ne nuk ishim kaq të hapur ndaj internetit, ndoshta për të lexuar një artikull shkencor dhe për të kuptuar problematikat edhe përsi ti trajtonim ato. Vonesa e të folurit tek fëmijët lidhe gjithmonë me gjininë e fëmijës, e në rastet ku problematikat shfaqeshin tek meshkujt, tek djemt, merre si e mirë qënë që ishte normale. Por pavarësisht se sa supersticioz janë prindrit, sa të vërtet ka në këto legjenda urbane? Është vërtet në eksperiencën tuaj, a ka një diferencë të madhe të djemve krasuar me vajzat të prekur nga çrregullimi i të folurit? Atëherë të shpjegojmë një herë se me vonesë të foluri apo gjuhe, ne kuptojmë një fëmijë i cili një vjeç nuk thot asnjë fjalë dhe dy vjeç asnjë fjali. Zakonisht djemt flasin më vonë se vajzat, pasi djemt janë më motorik. Djemt shprehen me lëvizjen shumë, ndërsa vajzat janë më konservatore. Edhe nga lodrat që kanë, djali zgjedh topin, vajza zgjedh kukullën. Pra djali vrapon dhe ndaj ka një vones në të folur në krahasim me vajzat, ndërsa vajzat flasin më shpejt pasi janë më konservatore, nuk kanë lëvizmëri. Pra, fëmija o do të jetë pelivan o bilbil. Qartë, zakonisht, ose do të jetë më i shkathët në anën motorike, ose do të më të figurë ato verbale. Të përgjithsisht shumë do, dhe është e vështirë, apo ka dhe raste që paralelisht mund të ketë të dyja këto aftësi? Apo këtu flasim vetëm për rastet që kanë problematika? Rastet që kanë problematika dhe në përgjithsi është kjo, si të thuash, ky fakt që ekziston tash, që djemt janë pak më të vonuar se sa vajzat. Por vones kanë edhe vajzat edhe djemt. Në përgjithsi vones në të folur apo në gjuhë, siç e thuajmë, pasi kalon viti i parë sot asnjë fjalë, kalon viti i dytë asnjë fjali, apo janë 3-4 vjeç dhe shprehen me fjali akoma. Dhe tipike në këto është kur fëmia ende 3 vjeç, 4 vjeç thot dua, jo dua, jo dua, dua. Pra është një gjë që tregon që fëmia ka një problematik në gjuhë dhe në të folur. Dhe vlen për të shqetësuar, ndoshta vlen për të shqetësuar dhe prindrit kur vënë në re që fëmia nuk thot asnjë fjalë, nuk bën asnjë fjali rreth vitit dytë, apo vazhdon akoma dhe 3-4 vjeç me dua, atëre duhet të bëhet objekt i një vlerësimi logopedik. Por në eksperiencën tuaj, a ka një ndërgjegjësim të prindërve për të diagnostikuar fëmijët me çrregullime të folurit në moshë të hershme? Do duhet të theksuar fakti se kjo është e rëndësishme. Po, është bërë një punë e madhe, sidomos vitet e fundit, për të prindrit, sidomos prindrit janë ndërgjegjësuar në përqytete shumë, në rrethina është ende më... Kanë qenë pak të më të mbyllur. Më të mbyllur në rrethina, por prindrit ashtu e kuptojnë dhe i drejtojnë me njërë specialisti, psikologut, mjekut, apo logopedistit. Përgjithsisht, sa e rëndësishëm është trajtimi në kohë dhe çfarë metodologjie përdoret aktualisht në vendin tonë për trajtuar një fëmijë me çrregullime të folurit? Hershmëria në kapjen e problemit është vendimtare. Sa më herë të kapet problemi, pasi gjuha konsolidohet 0-6 vjeç. Sa më herë të kapet problemi, aq më e kalueshme është vonesa e gjuhës, vonesa e të folurit, defektet e shqiptimit apo mosrrjedhshmëria. Metodologjia e përdorur, ne nuk kemi nevojë këtu të hapim shtigje të reja, por na e ka treguar bota që ka vite që merret me të folurin e fëmijës, me çrregullimet e të folurit të fëmijës, që është metodologjia ABA, është një terapi shumë e mirë edhe për të folurin, terapia e zhvillimit po shumë e mirë dhe terapia logopedike, që përdore në vëndin ton dhe mund të themi që kanë rezultate dhe kanë një ecuri shumë të mirë.
A mjafton në trajtimin e këtyre rasteve vetëm roli i logopedistit apo terapistit apo edhe familja dhe ambienti ku qëndron fëmia dhe që e rrethojnë janë një faktor i rëndësishëm në nxitjen? Gjua zhvillohet në familje. Të foluri zhvillohet në familje. Të foluri zhvillohet me prindin, duke pas prindin afër, po jo përpara, por në krah. Dhe gjua është rezultat i komunikimit të fëmijës me prindin e vet. Që na gugatjet, kënaqësia që merr fëmia dhe kënaqësia që merr prindi, duke filluar fëmia fillon e shkëmben gjithmonë më shumë sepse kënaqet kur i jep kënaqësi prindrit. E deri te fjala e parë ne gjithmonë e nxisim fëmijën që të flasë. Të flasë. Pra prindrit luajnë një rol të rëndësishëm në zhvillimin gjuhësor të fëmijëve të tyre. Ndaj unë porosis gjithmonë që foluni fëmijës për gjithçka dhe vazhdimisht, për gjyshin që lexon gazetën, për vllajin që bën zhurmë matan, për mamin dhe babin që shkojnë në punë, për gjithçka dhe vazhdimisht komunikoni me fëmijët me pastirma dhe mimika. Ndaj vlen për të theksuar, Spiro, dhe ashtu si kurse dhe ju, po jepni edhe një mesaj, do duhet ndoshta edhe të zhvillojnë lojra psikosociale në shtëpi për të nxitur edhe më shumë në këtë në rastet, veçanërisht në rastet kur janë edhe problematike. Apo jo? Po, edhe sidomos pasivma dhe mimikat janë shumë të rëndësishme në zhvillimin e gjuhës së fëmijës. Në fillim fëmia kupton melodinë të folurit, nuk se kupton fjalën, çfarë do thot fjala, por mënyra se si ja thot prindi. Prandaj me këto lodra, me këto eksperjenca që fiton fëmia, kap, hidh, fut në gojë, pastaj zbret në tokë, vete i viziton ato objektet që ka përreth dhe pastaj i emërton. Pra është një fush e rëndësishme që zhvillohet në udhkryqin e të gjitha zhvillimeve të tjera. Qartë. Trajtimi është gjithmonë psikologjik apo social, Spiro, apo ka edhe në raste të tilla që do duhet edhe trajtim motorik, apo kjo varet nga rasti? Kjo varet nga rasti. Nëse një fëmijë ka dhe probleme motorike të zhvillimit motor, atëherë patjetër që do bëj dhe probleme të gjuhës, patjetër psikomotricitet që e quajmë ne, që e përmbledh shumë mirë edhe terapia ABA. Nëse rasti është vetëm gjuhësor, dhe këtu ka pak raste kur është gjuhësor, pasi e tham që gjuha është fusha ku zhvillohet në udhkryqin e të gjitha zhvillimeve të tjera, atëherë duhet që të merret një terapi psikologjike, logopedike, terapi e gjithë përfshirëse. Spiro, po cilat janë shkaqet kryesore që e ndikojnë të çrregullim dhe janë gjithmonë fizike, apo ka edhe raste që vjen për shkak të emotivit, mund të jenë njerëz emotiv, apo janë çështje emocionale? Patjetër, këtu kemi dy problematika, mund të kemi për shembull të defektet e shqiptimit, kemi raste kur këto vijnë nga problemet fizike, në mënyra e manovrimit të gjuhës. Edhe besoj këtu do duhet edhe trajtimi i gjuhës të buzëve, dhe trajtimi është i ndryshëm, është trajtim vetëm logopedik, që ka të bëjë me motorikën bukofaciale, ndërsa më shumë, sidomos djemë, ne jemi të rrezikuar pak edhe nga problemet emotive. Dhe po të shikosh që çrregullimet e gjuhës, të folurit, çrregullimet e komunikimit të djemë të janë një çik më të shpeshta, pasi ne djemë të jemi më të brisht, dhe kjo varet nga marrëdhënia që kemi ne me nënën dhe nga ai babi që na rri aty, babai që na e merr nënën. Pra, disa specialistë e lidhin këtë me faktin që marrëdhënia nën-bir është më e ndryshme nga marrëdhënia nën-bi. Qartë, Spiro, po të nxënit të kuptuarit, sa ndikon në vonesën e të folurit? Pa tjetër, të nxënurit të kuptuarit ndikojnë shumë, sidomos të kuptuarit. Nëse nuk kupton, atëre nuk mundet që të flasësh. I pari është kuptimi, babai është komunikimi dhe të tjetra që vjen mbasi është të kuptuarit. Sa më mirë të kuptoj fëmija, ne për shumë në një gjutë huaj, po kuptua mirë, ne ahere do të fillojmë dhe të shprehë. Kështu është e njëjta gjë dhe për fëmijën. A i fillon, kupton, dhe pasaj fillon të shprehet. Pra të kuptuarit është tepër i rëndësishëm, të nxënit është tepër i rëndësishëm në të shprehurin, në të folurin e fëmijës. Po, kjo do të thotë se do duhet kuptuar që problematika është kjo dhe do duhet nxitur sa më shumë dhe ashtu sikurse edhe ti theksove nëpërmjet lojrave në familje, por edhe rastet kur është e nevojshme edhe terapia. Ju, Spiro, punoni për disa vitesh në qendrën rajonale të autizmit në eksperiencën tuaj. A ka shtim të rastave të fëmijëve me çrregullime të folurit ndër vite? Ka. Dhe zakonisht këto nuk janë se problemi primar është të folurit,
por në qendrën ku punoj, në qendrën e autizmit, qendrën rajonale të autizmit, çrregullimet e të folurit, të komunikimit janë pasojë një problematike më të madhe. Sidomos problematika e autizmit si çrregullime në komunikim. Nuk është se fëmija nuk di të flasi, po fëmija ka çrregullime në komunikim. Duke pasur në komunikim, kanë të kuptuar, kanë të shprehur në të gjitha. Në qendrën tonë bëhet një punë shumë e madhe me këta fëmijë. Në bazë të terapisë ABA trajtohen shumë fëmijë të cilët ja kanë dalë me sukses dhe kjo është merit që ne kemi një qendër të tillë. Qartë. Një qendër të tillë është një merit e madhe e doktoresh Berishës, e pedopsikiatrit Ariel Çoma, e doktoresh Aida Bushatit, të cilët kanë ditur të ngrenë në vendin ton një qendër të tillë pararoj. Që shërben jo vetëm për Shqipërinë. Që shërben jo vetëm për Shqipërinë, po për gjithë rajonin shqiptar. Por në rastet që paraqiten tek ju, sa prej tyre pas diagnostikimit mbeten vetëm me çrregullim të folurit dhe sa nga këto raste janë edhe të shoqëruar me elementë të çrregullimit të autizmit. Unë them me bindje se pothuaj të gjithë fëmijët që janë paraqitur në qendrën ton para moshës 3 vjeçare me çrregullime të spektrit të autizmit, ja kanë hedhur. Ja kanë hedhur herët, herët. Para moshës 3 vjeçare është herët, ja kanë hedhur në çrregullimin e komunikimit, ja kanë hedhur në çrregullimin gjuhësor dhe ata po bëhen të zotë vetes. Ndërsa më vonë, ardhja mbas 4 vjeç, 5 vjet, kur këto çrregullime janë instaluar, është pak më e vështirë. Qartë, ashtu si kur theksuat edhe ju, Spiro, një prej rasteve më të shpeshta, ku fusha e komunikimit është dëmtuar, është të ajo të këmiot me çrregullime të spektrit autik. Kjo do të thotë se është më e vështirë puna me ta për zhvillimin e kësaj fusha? Është më e vështira, të themi fëmijët me kanë një predispozitë autike, po unë mendoj këtu që prindrit po bëjnë një gabim shumë të madh sot me ekranet, sepse po i instalojnë këto çrregullime autike. Unë nuk them se autizmi vjen nga ekranet, por fëmia me predispozitë autike që shikon shumë ekrane ka shumë mundësi të zhvillojë elemente autik. Prandaj prindër të dashur, kujdes me ekranet, kujdes me fëmijët dhe trajtimi i hershëm bën që këto çrregullime komunikimi të zhduken dhe këta fëmijë të bëhen të zotë të vetes. Qartë, Spiro. Ju në punën tuaj krahas aty asaj me fëmijët me të tilla problematika keni edhe një komunikim me prindrit që shpesh edhe i këshillon ata sigurisht. Çfarë problematika është hasin ata kryesisht? Shikoj, Iva, prindi është perëndia e fëmijës. Është i pajisur me një fuqi absolute. Që shkakton një çrregullim o i hap dritë zhvillimit dhe jetës. Qëndrimi i prindit ka shi këtyre fëmijëve, ka shi këtyre problematikave. Ndaj puna më e rëndësishme në fëmijëri është ajo me prindin. Ka prindër të cilët e lavdërojnë fëmijën, e ngrejnë më shumë se sa kapacitetet që ai ka. Dhe në disa raste kjo edhe dëmton, a? E dëmton shumë fëmijën. Ka prindër të cilët ja ulin vlerat fëmijës, po ka prindër që e trajtojnë si bebe fëmijën ende. Po se si duhet gjetur ajo balancë? Duhet gjetur e mesmja, sepse ne Zoti na ka para, na natyra na ka bërë me instiktin e rritjes. Dhe kur bëhemi prindër, po ta marrësh, bëhemi prindër në një moshë shumë të re, në një moshë kur fluturojmë pak. Në një moshë kur i themi fëmijës, hajde se do iki në punë, jepi, rritu. Do vesh në kopësh, do vesh këtu, rritu dhe nuk kemi shumë kohë për këvelira dhe për gjëra. Duke lënë pasdore pjesën më të rëndësishme për të filluar kohë me fëmijën. Po të shikosh pastaj gjyshrit janë tjetër gjë. Gjyshrit vetëm të përkëdhelin, hajde, po ka shumë prindër që sillen si gjyshrit. Hajde se do bëhesh, do rritesh, do kështu, por jo. Fëmia të do aty dhe kategorik dhe përkëdhelës, pra për të pasur një sjellje kategorike, kjo bëhet, kjo nuk bëhet. Ne shqiptarët kemi shumë nevojë, fëmijët tan kanë shumë nevojë për këtë lloj sjelljesh na prindrit, sepse bijem ose te mosanjakët, mos, ose tek ata që i lëm të bëjnë çfarë të duan. A mbetet ende para gjykimi, Spiro, në gjykimin tuaj një problematikë për të nisur fëmijët apo për diagnostikuar në moshë të hershme qoftë problematikat me çrregullimet të folurit, po edhe të spektrit të autizmit? Ka filluar në Shqipëri, ka filluar në qytetet kryesore, po them, të Shqipërisë,
që prindrit janë bërë shumë të ndërgjeshëm. Ky është, është një fat I madh dhe këtu dua të përmend me shumë respekt Elida Cangonjin, e cila solli këto trajtimet e para të fëmijës në Shqipëri, dua të përmend me një respekt shumë të madh doktoresh Berishën, Aril Çomon, Aida Bushatin, të cilët e vunë këtë zhvillim të fëmijës në këtë trajtim të problematikave të fëmijës në baza shumë shkencore. Dhe tani në Shqipëri, edhe në përrethe, ka filluar që prindrit të ndërgjegjësohen për problematikën e të folurit tek fëmijët e tyre, problematikën e të folurit dhe të komunikimit tek fëmijët e tyre. Qartë, Spiro, edhe një këshill apo një mesazh për ta mbyllur për prindërit? Tash jam shumë I vogël t'u jap këshilla, sidomos nënave, që ato kanë një eksperiencë shumë të madhe. Ato që dinë të rrisin fëmijë dhe që kanë një instinkt se çdo të rritje fëmijëve, por po ju them si mendimin tim të parë, po ju them që kujdes në ekranet. Largoni fëmijët në ekranet. 0-4 vjeç. Për ta qartësuar, Spiro, në çfarë moshe këshilloni ju që një fëmijë do duhet të shikojë televizor apo të prekë një telefon apo një tabloid? 0-4 vjeç. 0-4 vjeç asnjë ekran përpara fëmijës. Ekrani e kam thënë shumë herë dhe e them, mu mos fëmijën. Ekrani krijon çrregullime të gjuhës, të komunikimit, të gjumit, të psikomotor, çrregullime të shumta tek fëmia. Prandaj në 4 vjeç duhet që fëmia të shikojë pak ekran, patjetër sepse ai do jetë degla e punës në të ardhmen, por gjithmonë me prindin pranë, të krijohet ai trekëndshi, sytë e mëmës, sytë e fëmijës dhe ekrani, ku nëna të flasi me gojë dhe të shprehë dhe të thojë se çfarë po ndodh në ekran. E veçanërisht në rastet e fëmijëve që janë predispozuar, ashtu si kurse të tetë, pra autizëm. Kjo e gjithë kjo pjesa e ekranit mund të kthehet në një faktor negativ për zhvillimin e tij. Unë të falenderoj që ishe këtë mëngjes në studion e Lajmeve në Klan News, një kënaqësi e veçantë. Do të kemi mundësi sërish të flasim në biseda të tjera sa I përket këtyre problematikave. Edhe unë ju falenderoj shumë Iva, edhe po them që ishte një kënaqësi të ritakoheshim. Pasi ne kemi qenë edhe kolegë bashkë, edhe për pyetjet mjaft simpatike dhe të mençura që më bëre, dhe dëshiroj të kthehem përsëri në ekranin tuaj. Falenderoj, Spiro. Faleminderit.